Os diretores do restaurante Sishma të themin që ky fest I madh në cilin kaluam gjithë gjatë muajit janar, edhe pushteti vendor sigurisht me gjithë peshën që kanë mbajtur për sa I përket këtyre rreshëve që kanë vendosur hektarë të tërë tokën në ujë. Si nga ana e Ministrisë Bujqësisë në gjithë punën që është bërë me hidrovorët, si ashtu me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë në gjithë punën që kemi bërë për të menaxhuar kaskadën e Drinit, mbi të gjitha, në mënyrën e duhur, ka krijuar shtesa ujore të cilat zakonisht vinë nga hapja e portave. Ky është një test I madh për ne. Dhe ndryshe nga kohë të tjera, sot menaxhohen edhe rrjetet rrugore dhe hidrovorët, edhe madje energjia elektrike. Kam ndjekur çdo ditë me shumë kujdes të gjitha avarit që kemi pasur në teren dhe sa shpejt ato avarit janë sistemuar, duke e kthyer kështu energjinë elektrike në të gjitha zonat, madje edhe në ato zona ku deri dje konsideroheshin si zona të thella apo zona të cilat nuk kanë investimet që mund të kemi në zonat urbane, megjithatë dhe atje kemi ndërhyr duke pasur minimalisht avari dhe problematika dhe në rrjetin elektrik.